Kreu i opozitës ka denuncuar veprimet antikushtetuese nga qeveria Rama në Kongresin e Partisë Popullore Europiane PPE. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ngriti një sër shqetësimesh drejtuesve të shteteve dhe qeverive anëtare të BE-s dhe institucioneve të Bashkimit Europian për veprimet antidemokratike të ndërmarra nga qeveria në këto 6 muaj. Mesazhi nga kryetarët e qeverive, të shteteve dhe përfaqësues të institucioneve europiane të pranishëm në këtë kongres ishte i qartë dhe pa ekuivokë. Me frymën e saj antikushtetuese, me goditjet e një pasnjëshme kundër institucioneve të pavarura dhe tentativat për t'i kapur ato. Me goditjen e administratës publike dhe në tërsi frymën e konfliktualitetit që ka injektuar në marrëdhëniet majorancë-opozitë. Qeveria rrezikon seriozisht statusin në qershor. Kreu i Selis Blu theksoi se vendet e Bashkimit Europian mbështesin integrimin e Shqipërisë, por vetëm nëse arrijnë standardet. Është e qartë se institucionet e Bashkimit Europian, qeveritë mike të përfaqësuara në Partinë Popullore Europiane, mbështesin pa rezerva perspektivën europiane të Shqipërisë. Mbështesin pa asnjë paragjykim, ecin përpara Shqipërisë, jo vetëm drejt statusit kandidat, por dhe drejt hapjes negociatave. Pengesa vetme është arritja e standardeve të kërkuara, pengesa vetme është ruajtja e standardeve të arritura më parë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka qenë i shoqëruar në Kongresin e Partisë Popullore Europiane edhe nga ish kryeministri Sali Berisha. Basha ka uruar ndër të tjera dhe Jean-Claude Juncker për zgjedhjen si kandidat të PPE-s për president të Komisionit Europian, si dhe ka marrë mbështetjen e tij për integrimin europian të Shqipërisë.